Durësi rënditet i dyti pas tiranës përse i përket numri të të infektuarve nga COVID-19. Referuar të donave zyrtare, dyri datë në datën 4 gusht, kanë qenë të karantinuar 420 persona, midis tyre 53 fëmi. Si pas, i shërpës, pëthuaj të gjitha institucionet shtetërore në durës kanë punonjës të karantinuar, si pasoj e dyshimit se janë prejkur nga koronavirusi. 13 është numri institucioneve shtetërore në durës, ku ka pasur punonjës të izoluar, dheri në datën 4 gusht. Bashkia e Durësit, Kadastra, Porti, Dritoria Arsimore, Policia e Durësit, Dogana janë të përfshira në listë ku nuk mungojnë edhe institucionet të tjera publike apo aktivitetet rektare. Nderi më 4 gusht rezultojnë të karantinuar 7 personel mjekësor, 3 punonjës të bashkis, 4 të Universitetit Aleksandr Mujësiu, pedagog dhe student. Në drejturin e policis rezultojnë në karantin 3 efektiv, në dogan dhe ujësielës kanalizime, Aktualisht janë 2 punonjes, ndërsa në drejtori e bujësis një. Të karantinuare janë edhe 3 dukatorre kopshi. 74 është numri pensionisve të karantinuar dhe në 4 gusht në qytetin bregdetar. Dursi, ishte qyteti që registrojë viktimën e parë nga COVID-19, ndërsa shifra të rritën, do nëse si jemi në stinin e verës, e cila është të karakterizuar nga temperaturat e larta.